Kë? Loja starton. Niset Roberti, të shohim se me çfarë kohe do të i përfundoj dy Bravo raunde, Robert, duhet jetë. kjo vetur dhurohet nga Automita për ekipin fitues. Të shohim cili do të jetë fituesi i këtij kampionatit. Fillon pra Roberti, jo me fitu. A e lidhë, Robert? Gati Robert, ha? Gati është. Le të filloj gara. Ju muni mi ndihmu me fjalë, veç Pesë, me prik shtu ju. 4, Me fjalë shtu 3, ndihmoni. 2, 1. Kë? Loja starton. Niset Roberti, të shohim se me çfarë kohe do të i përfundoj dy raunde, duhet jetë edhe i sakt që të mos i rrëzoj topat nga ato mbajtëset. 10 sekonda deri tani. Mjaft mirë po vazhdon Roberti. Shumë afër është që të e përfundoj raundin e parë. 25 sekonda për Robertin deri tani. Vazhdon drejt xhiros së dytë, 30 sekonda kanë kaluar. Ka përcen sfidën e Bravo! parë, i afrohet të dytës Hajde, tani. hajde, hajde, hajde. 40 sekonda për Robertin. Hec, hec. Bravo! Dhe ka përfunduar për 45 sekonda. 45 sekonda Roberti. Bravo Robert. Goldi, Edhe i kthevë si duhet, a? Goldi kundër Robertit, raundin e dytë.